Autoritetet arrestuan më shumë se 70 persona në 10 qytete në të gjithë Rusinë për shkak të protestave kundër votimeve presidenciale, që i japin Vladimir Putinit një mandat 6-vjeçar në krye të shtetit. Të dhënat u publikuan nga grupi i monitorimit të drejtave të njeriut OVD Info, që ndjek arrestimet politike në Rusi, ndërkohë qindra rusë mblodhën në vendprehjen e Aleksej Navalnit në Moskë, mes luleve të vendosura për të nderuar kujtimin e tij, u pane dhe flet votime. Dy javë para vdekjes së tij në një burg në Arktik, Navalni u kërkoi qytetarëve të protestonin më 17 mars, aksion të cilin e vijoi bashkëshortja e tij Julia Navalnaya, pavarësisht paralajmërimeve të autoriteteve ruse se do përballej me dënime të rënda. Qindra qytetarë u rreshtuan pranë qendrave të votimit në të gjithë vendin. Ata ju përgjigjën protestës me zdita kundër Putinit, të thirrur nga e veja e opozitarit të ndjerë rus. Vetë Navalnaya ju bashkuan mbështesëve të mbledhur para ambasadës së Moskës në Berlin, pasi u bëri thirrje votuesve të shkatërronin flet votimet në shenjë proteste. Në 2 ditët e para të votimit u regjistruan 10 incidente në qendrat e votimit, ndërsa disa persona u arrestuan në të gjithë Rusinë. Moskva pretendoi se Ukraina, të cilën e akuzoi se kreu një sër sulme shajrore që përfshin edhe Moskën, u përpoqët të pengoj procesin zgjedhor. Fitore e Putinit në këto zgjedhje është e sigurt, pasi kundështarët e tij janë në burgje, jashtë vendit apo kanë vdekur. Votimi traditon u mbajt edhe në misione diplomatike të Moskës në shumë shtete, ku qindra njerëz protestuan kundër luftës së Rusisë, por edhe në katër rajonet ukrainase të pushtuara nga Rusia. Me fitore në këto zgjedhje, Vladimir Putin qëndron në pushtet deri në vitin 2030.